të që dje 40 euro e paguajton. Po shka që fani bakshë. Qka i thot makina kjerit? Makina një. O thot s'po di, thot gram ma shpejt. Jo, ja. Që sot e kam pytjen për gjithë qytetarë, duke i po aksidentet në përjetë socialet, njerëzve me makina, makinat e shpejta, reklamimi makineve, produkteve, me motore, ja zakonishëm ndryshme, une nuk jam adhurusi makinave, po pytjen të me kam për gjithë qytetarë sot, a kini makinë, a vozitni dhe sa e ruoni vetë vetën dhe i makinave, po pytja jeme ma specifike është, qka i thot makina shoferit? Përshëndetje. Përshëndetje. Çka i thot makina shoferit? Makina shoferit i thot që dje 40 euro e paguajton. Po shka që fani bakshë. Respektimi shaj. Do me thonë makina i thot që e kini bakshësh. E po i shmeshnet. E ju të dashur miq, mos na ndroni zonja. Makina pas ka fol, ja pas ka dhoni peshqesh 40. Po nëse ju e ngoni makinën, Allahi, kom ja vërrit! Faleminderit çoma. Ti kjo ke shumë bani. Jena për Kosova Infos, edhe pytja jone sotit është kjo. Çka i thot makina kerit? Makina një. Makina njerit, shoferit, çka i thot? Rujëm, mos e bën ndeshje, mos e te kalë shpejtësinë, e vërtet, se t'vjen hajmalia, edhe tjetër me pastru me lodë, më thonë. Po, mas të më lajsh, po shka i thot njeri makines? Njeri makines i thot qëre, nëse kina i prishi të regom se kumë botën e ondrave. Faleminderit shumë, je seriozisht je shumë legjenda. Maj miri, maj bukri. Oh, ta zemrë, në dhe ti, ta zemrë, masa qënë. Përshëndetje. Përshëndetje. Jena për Kosova Infos dhe pytja jo në sotit është kja. Qka i thot shoferi makinës? Ose makina shoferit? Qka i thot makina? Kjeri? Qka i thot shoferit? Qka i thot? Gram ma shpejt thot. Gram ma shpejt, po shka i thot? Si thot kur gjomër e kjerë i zi me fol. Po jo, ti në kam. Këtu po fol keni kjerë. Kjerë, shoferi pi thëjke makinës, he, i në të artë këj shit, e pi gaz, unë dhe gaz ma shumë të ju shtë se letë kallën. Po kjerë që shpjak thëjke. Tani mu ma pak. Kjerë shpjak thëjke, ma kur gjohë. Pi thëjke dishka? O, thot s'po di, thot, gram ma shpejt. Jo, jo. E di qa pithëke, o, mos ga për më gutë, se vallaj para policive i dha shpejtësita në mërdenimin. Ta zemë, trujtë zotit. Kalosh mirë.